Dhe unë jam në studio me Aida Topallin, faleminderit Aida. Jo pa qëllim jemi bashkë e paralajmërove ditën e djeshme me dy fjali shumë të shkurtra, duke thënë që do dëgjojmë një goditje shumë të madhe. Dhe kjo kam përshëndetje se ishte goditja. Ti përshëndes dhe zotin Cakrani, avokat, e kam në një lidhje direkte. Ju përshëndes, mirë dita, dhe zotin Dritan Zagani, faleminderit Zagani. Atere, Aida, prej sa kohësh këta persona mbaheshin të përgjuar? Pa, të thashë ditën e djeshme në fakt që pas ka qenë nami i drogës jo vetëm në Tiranë, Sidorel, por edhe në gjithë Shqipërinë. Është një hetim disa mujor, të paktën sa i takon drejtorisë vendore të policisë Tiranë, por edhe drejtorive vendore të tjera, ka nisur që përpara verës, dhe është shtrirë në një hark më të gjatë, sigurisht, sepse kanë dashur që të godasin sa më shumë dhe të shkojnë deri në tentakulat e fundit të këtyre personave të cilët shpërndajnë drogë në Tiranë dhe kryesisht në ambientet afër shkollave. Ishte me të vërtet këmban alarmi fakti se si fëmijët, grup moshat 12 deri në 18 vjeç ishin shndërruar në konsumator dhe në shitës të rregullt të lëndëve narkotike në rang vendi, gjë që e tregoi edhe ky operacion. Dua t'i përgëzoj në fakt për një punë më në fund, është një nga mega operacionet apo operacionet më të mira dhe më të mëdhaja të bërë ndonjëherë në rang vendi. Kemi rreth 300 persona. Është më i madhi, është një nga më të mëdhenj. Një nga më të mëdhenj të paktën sa i takon shpërndarjes së lëndëve narkotike në një vend. Paktën nuk ka vite sa kam unë në gazetari dhe nuk ka kohë sa kam që mbuloj kronikën, nuk kam dëgjuar të ketë patur të këtyre përmasave. Po. Besoj, është një operacion sigurisht që vijon, sepse kemi ende persona të tjerë të shpallur në kërkim, sikur se tha edhe më herët dhe kolegi Sara dhe Mushi apo dhe kolegët e tjerë të rrethave. Unë uroj shumë që të gjitha personat të arrestohen sa më shpejt, sepse kemi vënë re më herët që përtejse kanë qenë të shpallur në kërkim, kanë vijuar aktivitetin e tyre kriminal duke shpërndar lëndë narkotike. Më shpjegoj vetëm çka kanë qenë një rrjet të gjithë së bashku? Jo, janë 23 grupe kriminale të goditura. Po. Pa nuk kemi vetëm një grup kriminal, sepse jo vetëm një grup funksionon për shembull në gjithë Tiranën, por janë me 10 grupe të shpërndara në zona të ndryshme. Ndoshta i kanë cituar dhe kolegët më herët, por do doja të citoja edhe unë, po citoj pak Tiranën. Kemi zonën e 5 Majit, kryesisht zona e Alliesit dhe në afërsi të shkollës Bajram Curri. Kemi zonën e Laprakës, që unë kam thënë më herët në studion e Euronews, që bëhet nami me shpërndarjen e lëndëve narkotike. Kemi Alidemin, komunën e Parisit, bllokun, kemi shparkun e autobusave, që fatmirësisht si rallëherë u arrit të goditej, që është edhe një nga grupet më famkeqe për shkak të historisë. Parku. Po, grupi i parkut patjetër. Kemi pastaj Kamzën, kemi Astirin, kemi Vorën dhe Krujen, apo edhe qytetin Studenti, aty u janë vendosur, aty u janë bërë dhe investigime më herët nga kolegët tan të televizioneve apo të mediave të tjera. Këto janë, po themi, paka shumë e shpërndara në Tiranë. Në Tiranë, po. Pastaj në përgjithë Shqipërinë, ne pamë që kishim Gjirokastër, kishim Pogradec, kishim në Saranë, vazhdimisht ne zhvilluam lidhje direkte. Ditën e djeshme. Ti marr një opinion zotit Zagani. Zoti Zagani, droga ka qenë gjithnjë një problem në Shqipëri. Ju do ta cilësonit këtë si një nga operacionet më të mëdha dhe më shpjegoni pak se sa e vështirë është përgjimi, kapja e këtyre personave, ndalimi apo edhe kapja e atyre që janë të arratisur. Shiko, i herë nga ana njerëzore, më vjen shumë mirë ku gjoj shifra apo goditje në këtë fush, pasi, si që theksoj dhe parafolësja, këtë fenomen është bo një fenomen shumë shqetësus për brezin e ri, për të ardhmen e vendit që po shkatërohet gjithnjë më shumë me këtë liri që është dhënë për përdorimit apo drogave në përgjithësi. Por, nga ana profesionale, mua kjo gjë më lë shumë për të dëshiruar, më kjo më duket si ato aksionet me forcat përqendruar në kohën e Enverit, ku ishte data 16 tetor, si mjas tetor, dhe është dita e Enverit, dhe o burra do pastrohesh territori nga gjitha gjërat. Po, puna profesionale e policisë nuk është që të bëhet me aksion, puna profesionale e policisë konxhiton me vazhdueshmërinë e goditjes, me rrjedhshmërinë një mas një dhe majtje në kontrol të zonës apo të punës në këtë sferë, si që është trafiku e shpërndarja drogës. Kjo që po të gjojë unë sot, kam një 2 orë që e mora veç se çfarë ka ndodhur dhe po lexoja dhe po dëgjoja, më ngjan thjesht me një aksion, thash me forcat përqendruara. Bëjmë. Mund të bëj një pyetje zotit Zagani, zoti Zagani, si keni veprimuar ju në kohën tuaj? I keni ndjekur në vazhdimsi? Normal, atë po them. Dhe sa ka qenë efektiviteti, apo ndoshta përdorimi nuk ka qenë kaq i lartë në kohën që ju keni qenë shefi antidrogës? E para përdorimi nuk ka
përdorimi s'ka qenë i tillë, edhe kultivimi ka qenë vetëm Lazarat, edhe hasharsi ishte shumë më pak i shpërndar për përdorim në atë kohë, nuk flasim për drogat e forta që tani janë bën si bukmisë në Shqipëri. Po flasim për kohë tjetër, sot siç ka ardhur situata, thashë edhe një herë, është mirë, unë kënaqem dhe ndjoj një kënaqësi. Po pra, dhe me kalimin e kohës dhe me rritjen e përdorimit edhe puna pa diskutim që bëhet më e vështirë, ose ti jetë kombën del në Tiranë dhe gjen kudo, shumë e lehtë të gjesh lëmë narkotike. Edhe ne e dim shumë mirë që policia jo nuk i ka kapacitetet, si ka patur të paktën. Po ke nevojë për 24 orë me godit 6000 vetë, pse as nuk ta kuptoj. Merri më vëlla për çdo ditë, bëj punën çdo ditë, ke çdo ditë rezultate. Se duhet bëjmë këtë reklam, këtë publicitar, për të thënë çifti ministri i tri që gjoja ky e lufton drogën se nuk e tin se kush është ai. Këta janë thjesht propagandë. A, policisë, thashë edhe njëherë, me jep knajsi, kanë fuqi godasin apo kur bëjnë veprime të tjera në fushën e trafikut, në shpërndarjes drogës është një gjë shumë. Zagani më vjen keq, më duhet të kundërshtoj, por duke ditur se sa punë voluminoze është bërë nga oficerët antidrogës në të gjitha drejtoritë e qargjeve dhe në drejtorinë e Tiranës, unë të them me bindje të plot që, okay, ndoshta fakti që doli ministri dhe ju po thoni që është një propagandë e ministrit, por puna që është bërë është voluminoze. Dhe unë siguroj që po të shkosh prokurorinë e Tiranës, ti do të gjesh një punë që do të thuash sa mirë që pas kemi njerëz që po punojnë. Po pse duhet përqendrohet në një ditë gjithë aksioni? Këtë nuk e kuptoj. Pse duhet bëjmë gjithë këtë yra? Këtë pyetje duhet t'ja drejtojmë ndoshta. Kjo duhet të jetë çështë vjeshtëri, duhet të jetë po ta them unë pse bëhet për këtë propagandë. Asgjë më shumë. Po më e rëndësishme është fakti që janë ndaluar të arrestuar, ç'në, domethënë, me gjithë respektin, ç'në duhet nëse është publicitet apo s'është publicitet? Lajmi është që janë arrestuar dhe ky është lajmi mirë. A vash se ta shpjegoj. Po, ma shpjega. Ndiqe këtë çështje, pas 3 ditësh do ketë vlerësime të arrestave. Në fund gjithë rezultatin, sa kanë ndajtë burg dhe sa kanë dalë. Atje pasim pas, a është aksion apo është rezultat kaq spektakular, nuk bën kot gjëna të tilla, nuk do të gjitha struktura dhe gjitha infrastruktura dhe mundshme për me bëhë më shumë, dhe nuk unë nuk e mohoj, oficerët e policisë, çkretët, për mi po qefin me arrit propagandën e ministrit, kanë 2-3 muaj që janë të ushtryllë që kur ka ardhej se e ka kërku i gjatë tjetë, nuk bëhet fjale e më vetë, se vend të shqipunën e policisë, po pse duhet shtërngohet policia të për një pun të tilë, ka për shpachatora, aspërndarësa, droge, një afton në dalisht 2 qiro në për Tirani ka 10 qëtë ditë, që të kapën 2.000 për i ditë, po për ditë e punë, ma të në kontrolë për shtë ditë, aja droga nuk shqitet, të 3 ditë dhe u mëllë të ashtu, bo propaganda, u bura ministri i metodat e reja të punës, të mësën e një vit resh, hajde të droga dhe njerë. Zotë Zagani, në pas kënë ndjekur, sepse në dhe në këtë studio kemi qënë vazhdimisht, po thuaj se javë për javë dhe kemi folur, apo jo, Sidorela, dhe kemi folur për goditje të drogës. Pak të këtë vit njerë ka qënë maksimalisht, unë kam qënë nga janari e drejmë tani që nuk ndaloj duke folur dhe nuk ndaloj duke raportuar punën e tyre. Tani të themi të japim Cezarit atë që i takon, nuk... Po, dherë të nivelli shpërndarës, mos harro të theksosh këte. Mirë, ta dëgjoj pak dhe mendimin e Zotit Cakrani, po, të lutem, Zagani, se të tajap fjallën prapë. Në shpërndarës jeshtë i fundit që goditet. Mirë, Cakrani, më thuaj. Atere, po, Sidorela, dëgjo, ne jetojmë me këtë vënd dhe ne dim që problemi që drogat ashme është bërë një problematik për të gjithë shqiptarë, është bërë për prindrit që qënë për mitë në shkollë, është bërë për të nërë lojë moshe. Do të kuptoj një gjë, që operacionet të tila, që e maxi operacione, dhe zakonisht të bëhen në Itali, kur prokurorët e antimafjet në pasur kohë shetimesh, ose pasur vite shetimesh, arestojnë bosët e mëdhenjë deri të ka të cilët e shpërndajë. Dhe natyrisht për këto operacione janë operacione shumë të mira përsa i përket e rendit dhe sigurisë publike në vend. Shqipëria tashmë bie që është jashtë kontrolit përsa i përket trafikimit, shpërndarjet edhe të gjithë këtaj qështi, pra, të gjithë këtaj historie. Ne dim që në jugun e Shqipërisë gjithë të vërë, ka pasur një shpëndarje masive të lëndë të narkotike. Pra, personat të cilët kanë janë marë në shpëndarje, më sarojnë që vetëm 2 muaj më parë nga Kosova, shtetat Kosovaru, kapo,
duke shkuar në jug të Shqipërisë me ekstazi, pra me lëndë narkotike që ishin sintetike dhe do ishin objekt, ishin për të shpërndarë në pazhet apo në pabet e jugut të Shqipërisë. Ne dim që të gjithë turistët e uaj, italianë, vidi gjitha, po dhe në vitët, që kanë arë të Shqipëri gjithë parë që kërkoni, të e kanë statistikat edhe i kanë burimet të mire informuara, gjithë e parë që bënin në Shqipëri, kur zbrisin nga trageti apo nga avionin, kërkoni në narkotike, pra të kanabis, duke parë, pa të karakysh parti që Shqipëria vite pare në ndërkomtare si vëllë që prodhon kanabis sativa. Perfekt, më që një patu. Në protest, Dua të kuptoj pak se çfarë është, nëse Aida ma shpjegon dot, droga gelatin, gelatin si Haribot. Po, atëherë janë disa, të paktën me sa pamë dhe nga fotografi, por dhe me sa pyeta, sepse ishte një drogë e re e cila vinte nga Kanadaja, dhe sillet sigurisht përmes avionit i bie që hyn në Shqipëri dhe përmes aeroportit të Rinasit, një raport ishte në formën e konservës së peshkut. Kjo është fotoja e konservës, kam përshtypjen. Okej. Janë si droga të sheqerosura, të cilat shkrihen në gojë dhe ti merr të njëjtin efekt që merr nga konsumimi i kanabisit si cigare. Ashtu si kurse ishte edhe pjesa tjetër në tubi, që janë sërish si sheqerosura apo jo, zoti Zagani. Në mos gabo, janë fiksi Haribot që konsumojnë fëmijët dhe janë shumë të vështira për të kapur. Pamja mund tjetër gjë. Pamja mund tjetër gjë, po këto quhen droga sintetike. Dhe drogat sintetike janë 3 herë më dëmshme se sa i kanabisi natyror. Ndoshta futen tek fusha e drogave sintetike. Po, çakra ne dohet të ndryrë? Më fal, të bëni seriozisht. Shiko, droga bëjnë ndryrë këto forma të trafikimit. Janë forma tashme që bie dhe njitën nga policit e vëndeve të qofshin këto të bashkimit e Europian, po qofshin këto edhe të shtetet e bashkore pra të Amerikës. Dhe naturisht këto janë forma, ne të pifar edhe në banane, ma bie në banane, që ka futur për asu e transporti, droga si që vinë nga Kolumbia apo nga vëndet e tjera të Amerikës Latine. Pra mënyra e eksportit, të transportit, janë të nga më të ndryshme dhe kjo, nuk që ditë se to janë kapur edhe më para në Italia, apo në Holland, apo në Belgjik, dhe ka politikë të vëndet bashkët Europian. Pra, është e njohë, të cilat janë shumë të vëshirë të zbuluar, është e njohë, që ne bëtë në kremë, Dorela, që timi është, që tome droga shka droga shumë të rezishtje për ata që i përdori. Sëse droga sintetike janë droga që ka ngritur alarmin në të gjitha politikë dhe në gjitha rëzishtë batuse të vele bashkimit e Europian. Janë droga vetje pluse, ose të shkaterimit të strukturës njërzore dhe në gjithë nga truri, nga kostat të tjera. E kuptoj, ishit shumë i qartë, edhe të falenderoj, zote Cakrani, se arritëm të kuptojmë pak më shumë rëtë saj. Ma thuaj. Kërkoj një hetim, kërkoj një hetim, të fermurë kush e bënd të rapotin e këtyre dhe kush i futë për droga në Shqipëri. Atere je në iden e zotit Zagani, mos kap një personat që është përndajnë, për gjeni ku vjen dhe kush është personi që i sjellë. Në dhe në gjyshtrim që nuk duhet të anastalohu ata të tiket e fusit të Shqipëri për mërë droge... Vetëm një moment, ta dëgjoj pak Aidën, po Aida, po thoje? Sigurisht nuk jam kundër e saj që thot edhe zoti Zagani, që pa diskutim duhet në kapur kokat e këtyre grupeve dhe nga vjen kjo drogë. Me gjitha të të ndalimi pak të këtë lojt e reja të drograve... Dhe përdorimi masiv në jug të Shqipërisë. Që kanë hequr përdorimin e atyre që unë i quaj drogra tradicionale, të kanabisit tradicionale, apo të kokainës, apo edhe të heroinës, duku zëvëndësuar me këto drogra që unë i kam konsideruar edhe si vdekja e sa ardhmes, dhe më thënë janë ato të cilat do të ashuajnë të ardhme, do të shuajnë rininë, sepse kanë efekte ka shtyrën da ansore. Janë më të lehta për të transportuar dhe janë më të vështira për të konstatuar nga punojse dhe policisë në përpikat kufitare. Arsyja, këj kamuflimin që duke në si Haribo? Këj kamuflimin si konserva, si Haribo, pasaj kemi metodat tjera që mund të jenë pare mirë, mund të selë është si pilula të paketuara, apo jo zoti Zagani. Kush do në të të nërynte, regjia, të shoh pak tëftuarit, ju lutëm, se do në të Cakrani, avokati, po avokat. Më pali të unë janë në Skype, edhe nuk mundë... Jo, s'ka gjë, më thuaj, ku do e të ndërri?
Unë do të ndërja për fakti që mua më seton e kjo, ne jemi të gjithë kohesent apo koherent dhe ju keni udhëtuar në aeroporti Rinasit, ku ne na bëhet një kontrol i imtësishëm, qofshin për sendet tona personale, që janë dodorantet apo tjera e tjera që nuk i lejojnë ata, për t'i marë në çanta tona për në tipë. Pusë është në valigje, Zoti Cakran, ju është pare le. Kuptoj, kretja ime është kjo, si ka mundësi që konserva dhe sendet të ndryshme, kalonë në stavërin e dogane të aeroportit të Durrësit dhe ka patur tjene e dyshimi që këto mund të jenë drogla. Pra ndaj po them që duhet të hetuar dhe këto një hetim të gjithashëm dhe të theruar të hinë në shqiput dhe nga tute. Pa, do të shtoja diçka se mënyrën se si hyjnë këto drogra në Shqipëri. Ne kemi bërë më herët në Euronews në dokumentar dhe flisnim pikërisht për mënyrën se si po hyjnë, qofshin drograt e reja apo qofshin drograt e vjetra në Shqipëri. Dhe në atë kohë nga burime nga policia e shtetit më shtojnë që po vinë masivisht drogra me post. Pra nuk është aspak e vështirë që ti të marrësh një drogë nga Kanadaja, të sjellë me post, të marrë në një rrugë krejtësisht të lehtë, edhe ky ishte një shqetësim realisht serioz për punonjësit për sektorin e narkotikëve, qoftë në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, apo edhe për drejtoritë vendore, apo edhe për policinë kufitare. Një ndërhyrje këtë pikë, Luka. Zagani, po. Është vërtet ajo e postës që thot zonja apo zonjusha, më falni, se nuk e njoh. Është vërtet që posta ka qenë një nga modelet e reja të transportit, por që sot në gjithë botën i kushtohet një rëndësi e veçantë kësaj poste, sidomos me vendet nga jashtë. Në çdo vend, posta që vjen nga jashtë kalon në një sit të gjithanshme nga dogana dhe policia e shtetit. Por problemi nuk qëndron se vjen me posta është e pakapshme, problemi qëndron se të ne, atë që ka për ta kontrolu e korrupton shumë thjesht, e kënë në dorë, ose nuk mbasë s'ke nevoj të korruptosh farat aty, se ke shefin mik, politikanin, dreqin, birin, është sistemi që duhet pastrute ne. Zoti Zagani, Zoti Balla, ta sot që nuk do të ketë më lëshime të tila, ta shojnë nuk sa do të funksionoj, po, ta shmo. Po, të prej, e, citoj madje, të presim balën dhe sa t'iknoj gjatë të nverë dhe herë, jo të kesh shok shefin, po, ta shojnë sa do të funksionoj. Po, se zotimet janë të jeta për të bërë. Qa ndryshi, më falë, ishte ministrë Samir Tahiri, qa foli ndryshe nga Balla? E qa u bo? E dini vetë. Erdi tjetëri, qa nuk foli ndryshe nga Balla, Gjafa? Vlaj kujt ishte, u detyru me që u vetë vlajnë atje. E me rralë këshu gjithë dherë të duroni për e vete. Mi pra mirë, po mos... Sistemi, janë njerëzit që e bojnë, se policia vetëm 24 orë do dhe nuk kalon mizat, jo droga. E vërtet është në fakt kjo kontrolli edhe Zoti Zagani. Se i takon kontrolli, kështu që policisë do t'i duhet një luftë e shtuar, një luftë me drogra të reja. Tani vetëm një moment, kam vetëm një pyetje. Në momentin që kjo lloj droge kalon, vjen dhe hyn në treg, po themi, në Shqipëri, dhe është bërë nami gjatë verës, sidomos në jug të vendit, me përdorimin e këtyre haribove gjelatine, lloje të ndryshme, konserva, apo dhe të tjera. Më shpjegoni vetëm një gjë, konsumuesit janë kryesisht mosha të reja, janë përgjithsisht mosha të reja, jo përgjithsisht mosha të reja, sidomos drograve sintetike, sepse drograt e tjera të paktën kokainën, besoj edhe Zoti Zagani ma konfirmon këtë gjë, përdoruesit janë mosha më të mëdha, 35 e lart, ndërsa të drograve sintetike përdoruesit janë kryesisht grup mosha. Kokaina është drogë vimore, ndërsa drograt janë drogat e stresave të varfra, njerëzve që nuk disponojnë të ardhurat. Cila lloj droge është e shëzëve varfra? Cila? Ah, okay. Kjo e drogave sintetike, është për stresat të tjera, thua. Ndërsa kokaina duhet të kesh para për ta siguruar. Zoti Zagani, po edhe droga sintetike nuk janë pak të kushtueshme, ëh? Sa kushton për shembull droga sintetike? Janë të nuk janë të kushtueshme më blem base, por janë droga të thjeshta, sepse janë droga që prodhohen pa rrezikshmërinë e kokainës, që transportohen pa rrezikshmërinë e kokainës dhe që njihen edhe më pak, sidomos në Shqipëri. Kanë Zoti Zagani, rrezikshmërinë kanë 10 fish më të lartë, po. Variojnë çmimet, nga 20 nga 20 dollar, ton deri në 8000.
Nga 20 deri në 80.000 lek, po themi me. Do të kushtueshme, po të paktën deri vonë këto kanë qenë ato drogra sintetike që shiteshin dhe me këto çmime kanë qenë. Duke dinë se mund të jenë ulur apo mund të jenë. Por këto afërsisht kanë qenë çmimet. Ato kanë qenë afërsisht çmimet. Çakrani po më kërkoi fjalën, thuaj. Nuk e di nëse kemi çmime të reja në treg. Unë pikërisht do prandaj do të ndalesa tek këto lloje droga sintetike sepse vendet e Bashkimit Evropian organet zbatuese janë shumë të shqetësuar atë se efektova pa parë, po kanë edhe marzhe të dëlimit që kanë drogë e llojit sintetik me drograt e tjera. Pra, edhe bota perëndimore i ka klasifikuar këto duke bërë një statistikë nga ana shkencore me anë të specialistëve që janë mjekët neurologë. Këto lloj drogash kanë vërtetuar, dhe ju mund t'i postatoni në YouTube kudo, ku shikoni vëndet, qëndrat e vëndeve, si qofshin të Bashkimit Evropian, qofshin Kanada, qofshin Amerikës, ku janë njerëz të braktisur që lypin ose që janë të paralizuar, janë pikërisht i shkaku i këtyre drograve sintetike. Unë e ngrëm të alarëm atë me shumë sinceritetën jam avokat dhe mërë të resat e klientëve. Po kjo, ata që kanë për mi, adolescent, dhe ata që janë duhet pa tjetër të ngrëm alarmin, sepse këto që po futet dhe Shqipëri, po bëdh një katastrofë e madhe. Vëndet sot, dhe Shqipëri ka nartë të njështë nga Italia. Nga Italia e ju ku si do. Dhe fakt okay, kemi probleme skapim po. Shumë kurioz fëmijet për të provuar këto lloj drogash, është çdo lloj droge tjetër. Është vërtet ajo puna e marzhit të dënimit që është ndryshme, sepse në botë edhe me drogat klasike, qoftë heroin apo kokainë, në gjyq, në qoftë se malli është i një cilësie të pastër, në maksimum, dënimi është shumë herë më i vogël se sa një drogë ku gjinet me përzierje të larta. Imaginoni pastaj se si është për drogat kimike që janë, këto sintetike që janë kimie gjalla, asgjë më shumë dhe që prodhohen apo organizohen, bëhen gati për shitje në kushte pastërtia apo teknike një, kuptohet, nuk janë në fabrika. Po, ti bëj një pyetje lidhur me edhe profesionalisht AIDS për këtë operacionin. Prej sa kohë është mbajshin në përgjim, si u pikasën nga ana e antidrogës, për sa kohë po themi zgjati si operacion, dhe si do të vijoj mëtej, vijojnë ata persona që janë të arratisur të jenë në përgjim, apo? Persona që janë të arrestuar pa diskutim që vijojnë të jenë në përgjim, deri në momentin që do të arrestohen nga policia, apo deri në momentin që ato mbajnë telefona apo çdo gjë tjetër që është e përgjueshme, por normalisht në momentin që dalin operacionet dhe ata fillojnë edhe ruan. Siç e thash edhe më herët, është një operacion që ka nisur që përpara verës, pra është një operacion disa mujor. Policia ka përdorur kryesisht përpara dhe tavlën ballës kanë përshtypjen sot sa gani. Meqense kishme më rat po. Kishte ardhur Çuçi edhe të dilte në këtë deklaratë ju bashkë ngjitej. Ja, ja ta mbaroj Aida, të lutem Zagani. Të lutem, sa ta mbaroj Aida? Sigurisht kemi fillimisht bëjmë informacion të marra në rrugë policore, apo në rrugë operative, siç quhet në gjuhën policore. Më pas kemi bënë një përgjim të personave të cilët dyshoheshin se shpërdanin lëndë narkotike. Më pas kemi të një fazë tjetër që është blerje simuluar apo përdorimi metodave simuluara nga ana e punojnësve apo e burimeve apo informatorëve të policisë së shtetit. Dhe më pas kemi edhe dokumentimin e të gjitha këtyre procedurave, herë në letër dhe herë dhe me pamje të filmuara, sikur se ka patur dhe shpeshherë video të dala të këtyre operacioneve, dhe më pas, të gjitha këto merren, përpunohen sigurisht nga oficerët e sektorit të antidrogës, do dërgohen në prokurori derisa të shikohet e arsyeshme dhe nga ana e gjykatës që të lëshohen urdhër arresti, sepse këtë radhë zoti Zagani do ta kuptojë që është dashur një periudhë. Zoti Zagani do të bëjë një pyetje një avokate, ai shefi i antidrogës, po. Një pyetje kam për zonjën gazetare. Pa. Nga informacionet që ka ajo nga policia shtetit, nga gjithë këj mega operacion, pa. Sa baza të magazinimit apo të trafikut të mirëfill të drogave janë kapur? Mos me jep shifra shpërndarësish, sa baza? Kur them baza, një furnitor që shpërndan të më shumic, që kishtë 10 shpërndarës, 20 shpërndarës, sa të tilë ka nga këj mega operacion disa mujor? Në basë deklaratës... Që të hetosh disa muaj, të hetosh shpërndarësit s'ke nevojt të hetosh disa muaj se ketë përditëshëm, ikën kap një, dalin tre. Ja ta dëgjosh dhe përgjigjen, Zagani. Në bazë të informacioneve, apo në bazë të deklaratës të dhënë nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, zoti Rëmbullaku, janë
ushtruar kontrole në 365 mjedise, mes të cilave sigurisht mund të ketë patur edhe baza, por presim një njoftim të dytë dhe kur ta marrë këtë përgjigje, ju siguroj që do t'ju adërgoj qoftë edhe në Facebook-un tuaj privat apo personalisht. Falenderoj, do jem shumë i kënaqur po të ketë të tilla, po më duket shumë e vakt. Dhe sikurse po ju drejtohesha zoti Zagani, këtë radhë policia e bëri mega operacion sepse sigurisht duhet priste edhe urdhër arrestet e marra me vendim gjykate. Kështu që në momentin që u morën këto urdhër arreste, sigurisht që duheshin ekzekutuar dhe normalisht kur merren urdhër arreste për një operacion të përbashkët do të bëhen të gjitha bashk apo jo? Çakrani po ma kërkon fjalën, lutem. Po. Policia s'ka nevojë për urdhër arreste nëse ka informacion, po nëse. Po, Çakrani. Po, zoti, vota vazhdova pak ku e nisi ai dashë nuk e on do ta kap në ana juridike. Do të kuptoj një gjë. Organi procedurës, si prokuroria, nëse ka nisur një procedim penal dhe ka dhënë nën përgjim me vendim gjykate X persona, nuk ka fare nevojën për të marrë një vendim gjykate. Prokuroria ka tagli që mund të arrestoj në kushtet e flagrantës ose në kushtet e një përgjimi që ajo ka dhënë qoftë si ambiental, qoftë policia vetë, jo më prokuroria. Unë nuk e kuptoj dhe sinqerisht nuk ka kolegu imi që mund dhe ta kuptoj të sjellje të prokurorisë. Përse duhet të kërkoj gjykatës arrestin e personave të cilët janë duke konsumuar një vepër penale? Po kur janë të njëjtë kryesisht do të Çakrani që ta sqaroj më mirë. Më fal, prokuroria tash e ka të përcaktuar në kodin e procedurës penale. Po gjykata jo e quaj më pas arrestimet paligjshme, sikurse e bëri edhe me kontaren e arrestuar, pa kohë më parë. Nuk të ndoshta që se bën pa prova normal. Qofshin në Itali, më falë, qofshin në Itali, qofshin në çdo vend të Bashkimit Evropian që prokuroria të shkojë në gjykatë të marrë vendimin. Asë në ishtë jo, prokuroria ka të gjithë të drejtën të përshaktuar në ligj që ajo të qenë arrestime pas 3 ditësh, pas ka ta kodi procedurës për qaktuar, ata do gjani për masën e tërsimit të arrestit. Kjo është procedura. Këto që bën, këto spakata juridike që bën të përmja shqiptare, janë të pa konceptusht. Tërse, jo se janë për jashtiste, të këtoni. Po këto, këto, këtime, agrotime, që nuk duhen bënë, tërse, këto që prezentojnë shumë prezumimin e papajtrisë. Kjo është historia. Ka një publikim në rrjetet sociale, në Facebook, edhe nga ana e kryeministrit Rama, lidhur me këtë operacion antidroge. Ku... Normal, shumë e ka vënë. Ai prandaj është bërë një operacion, në bashkë ju. Ta kisha mbaruar, ta kisha mbaruar, Zagani. Ta kisha mbaruar, atëherë. Publikimi është thjesht një përshëndetje nga ana e kryeministrit, nuk është se ka fjalë, por ka vendosur një foto ku thuhet operacioni kombëtar antidrog, 3000 forca policore të angazhuara, 233 të arrestuar, 23 grupe kriminale të shkatëruara. Tani po, Zagani, mund t'japësh një koment. Ta kishin shtypur me 16 orë, se kishë marrë ta më ngjyra. Po pse e ke kaq me rak datën se kur e kanë bërë? Të duket ose nuk punon me aksion. Do të bëjë një pyetje tjetër, nuk të pyes më për asgjë. Cili ka qenë operacioni më i madh që keni bërë ju? Me sa persona të arrestuar dhe kokën e cilit grup keni goditur? Më fal, ke qenë operacion të madh. Nuk e di, kokën e cilit grup keni goditur? Formën e rrjetit të goditur apo çfarë? Si do që ta konceptosht ti si ta arsyeshme për të më dhënë përgjigje mua? Unë operacion të madhë, operacion profesional që më mbush me knajsi për punën e bëme, që i atë operacion që ti nuk e mërve se kemi bënë o fare. Ajo operacion që policia del dhe mburët, ajo është statistikë. Okej, do me thënë keni operacioni që s'na e keni thënë? Kjo është ideja. Ta të gjojo, Çakrani, të lutem, vetëm një moment. Po, Zagani? Eshtë Çakrani, apo unë? Jo, jo, ju, se ju bëra pytjen, prandaj, se ju bëra pytjen, Zagani. Do me thënë, ju keni realizuar operacione dhe nuk janë bërë me dije, se kuptoj, vëva. Unë kam arrit dhe aty sa që operacione që janë bërë, kër është kap kokaina, në vendin fëqin për mos të lënë me arë këtu se e dhja që nuk do e kapje dot, më shqyë të rathin e jatë dhëvë. Okej. Një fjalë të fundit, Çakrani, se të ndërpreva.
Kam përshtypjen se Sakari nuk më dëgjon, ka një problem audio ndoshta. Mirë, se ishim në fund në fakt të bisedës. Zagani, të falenderoj shumë për kohën, se e di që ke qenë në lëvizje. Faleminderit shumë. Është gjithmonë kënaqësi. Edhe kur kemi opinione të ndryshme. Faleminderit. Shumë faleminderit Aida që ishe prezente edhe në studio dhe për gjithë informacionet që ndave dhe në fakt e gjysmë paralajmërove dhe ditën e djeshme. Faleminderit shumë edhe avokat Cakranit, i cili ka një problem, kam përshtypjen në Skype, po dua ta falenderoj për gjithë komentet që bëri dhe mjaft u vëra në program.